Kineasti dhe regjizori Vladimir Prifti shuhet nga jeta sot në moshën 81 vjeçare, një nga ikonat e padiskutuara të kinematografisë shqiptare pas një karriere mbi 55 vjeçare. Prifti la pas një trashëgimi të pasur me vepra të paharrueshme për publikun e ekranit shqiptar. Mes filmave Udha e shkronjave, Flutura në kabinën time, por edhe shumë të tjera, krimtaria e Priftit u kthye në një shkollë për kinematografi në gjuhën shqip. Vladimir Prifti lindi në Tiranë më 1 qershor të vitit 1942. Ai u diplomua në Akademinë e Arteve në vitin 1964 dhe më pas u emërtua aktor në Teatrin Popullor. Ai luajti disa role dytësore deri në spikatje me personazhin Kongo nga drama Fytyra e dytë e Dritëroa Gollit. Por do të ishte puna si regjisor pran Radio Televizionit Shqiptar, e cila i dha zanafill krimtarisë artistike të kineastit, nga ku me dramatizimin e veprës së kadares generali i ushtrisë së vdekur, shënoi një nga të shumtat vepra të tjera që do të mbeten në histori.